Institucioni financiar NOA ka organizuar këtë të martë një seminar informues me fermer të zonës së Korçës. Ky seminar kishte si qëllim mbështetjen e fermerve, duke ju ofruar këshillim të nevojshëm profesional për mënyrën e trajtimit dhe kujdesit të mollës për para vjeljes, por gjithashtu edhe gjatë procesit të ruajtjes frigoriferike. Sipas Vanjo Mitace, drejtori NOA Dega Korçë, trinomi i filozofisë NOA-s është këshillim, partneritet dhe financim. Qëllimi i këtij takimi, i këtij seminari të sotëm, është në kuadrin e trinomit që ka NOA, këshillim, partneritet, financim. Kjo është pjesa e këshillimit. NOA ofron këshillim për klientët e saj, por jo vetëm për klientët e saj, edhe për të gjithë fermerët e tjerë, të cilët konkretisht sot ata që merren me pemtore mollë, të trajtojnë pemtore, të trajtojnë mollët për para vjeljes së tyre, me teknikat më të përparuara, në mënyrë që ata të jenë konkurues në treg. Dhe sigurisht për të qenë konkurues në treg, pastaj ata duhet bëjnë ato investimet e duhura dhe të investime kërkojnë më pas edhe financimet të cilat NOA i afron me kushte shumë të mira dhe shumë të përshtatshme për fermerët shqiptar. Përveç pjesës së këshillimit, me anë të këshillimit, neve mundohemi që fermerët të adoptojnë teknikat më të mira të kohës në mënyrë që ata të jenë të konkurrueshëm në treg. Për këtë, ata kanë nevojë që të kryejnë investime në teknikat, në teknologji të reja, në pajisje të reja, dhe për të kryer të tilla investime sigurisht që duhet një mbështetje financiare. Dhe në këtë moment lindet edhe ai partneriteti me NOA-n, duke edhe një mbështetje financiare si pas mundësive të tyre, si pas sezonalitetit të prodhimeve dhe të shitjeve të prodhimeve të tyre. Financimet shkojnë nga vlerat minimale, që janë 50.000 lek të reja, dhe deri në vlera maksimale që ofrojmë ne, deri në 14 milion lek. I ftuar në këtë seminar informues me fermerët ishte profesor doktor Tokli Thomaj, pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, i cili na tregon më tepër rreth cilësisë së mollës dhe kushtet që duhet të plotësojnë fermerët për të qenë konkurues në treg. Gjithmonë cilësia e mollës lidhet me gjithë veprimtarinë e fermerit tek pemtoria e vet, që fillon me prerimin e balancuar, me ujitjet sipas nevojës, pra këto ujitje duhet i përcaktojë nëpërmjet matjeve konkrete, pra ne po mundohemi të fusim teknologji që të japim pemës aq ushqim dhe ujë sa ajo ka nevojë. Pastaj gjithë trajtimet kimike mbahen shënimet përkatëse, zbatohen trajnime dhe spërkatje me preparate që lejohen në Republikën e Shqipërisë dhe që lejohen në Bashkimin Evropian. Dhe natyrisht mundohemi të kalojmë në metoda më moderne të monitorimit. Dhe në këto kohra që po vinë në zhvillim e sipër, ne do fusim dhe aparate të cilat e masin frutin direkt në pemë. Këto quhen jo destruktive. Fermeri ka të lehtë i përdorin, janë mobile të gjitha, që të mund të marrë një vendim të sakt se kur duhet vjeli për frigorifer dhe kur duhet të vjeli për treg. Një prej fermerve që tashmë ka vite që bashkëpunon me institucionin financiar NOA, Jonus Dervishi, thot se partneriteti me të ka rezultuar shumë efektiv. Unë kam më shumë se 20 vjet që merre me prodhimin e mollës dhe 12 vjet që kam ndërtuar frigoriferin. Partneriteti i NOA-s edhe i institucioneve tjera bankare është i rëndësishme. Nuk mund të bësh një biznes gjithmonë vetëm me forcat e veta. NOA bën pjesë nga institucionet bankare të një shërbimi të shpejtë. Institucioni financiar NOA prej 22 vitesh në treg gjendet pranë familjeve dhe bizneseve shqiptare në çdo vend dhe në çdo kohë për t'u përgjigjur çdo nevoje për financim apo këshillim financiar.